Pas futjes në listën e trashëgimisë botërore të UNESCO-s, Berati ka njohur një zhvillim të madh në sektorin e turizmit. Qindra shtëpi janë kthyer në hotele dhe hostele për turistët që vizitojnë qytetin dhe rrethinat. Përveç pikave turistike në qytet, mundësitë për aktivitete si hiking apo dhe rafting janë të shumta. Berati do të thotë që është një nga qytetet më të rëndësishme për sa i përket ofertës turistike, pra ka shumë për të ofruar dhe është një nga qytetet që kërkohet më shumë nga turistët. Berati është shumë i famshëm normalisht për arkitekturën, pra kjo është gjëja kryesore pse turistët vinë. Po përveç së kësaj ne kemi dhe ushqim shumë të mirë, pra ushqimi ngelet një armë fortë e Beratit, gjithashtu dhe natyra. Natyra e Beratit është shumë e bukur, mund të përmendin parkun kombëtar Tomorit, malin e Tomorit i cili përbet nga një sër pikash atraktive. Turistët e huaj e frekuentojnë më shumë, madje operatorët turistik theksojnë se ata nuk janë më ditor, por qëndrojnë më gjatë. 60 kilometra larg ne kemi kanionet e mrekullueshme të lumit Osum, të cilët afrojnë për gjithë aventurierët të rafting kanionet e Osumit, eksplorim kanionin në këmbë dhe me not. Të gjithë turistët nga e gjithë Europa vinë dhe rezervojnë në qytetin e Beratit më shumë se një apo dy net. Pra ata rezervojnë të paktën 3 net qëndrim dhe 4 ditë në Berat. Pasi alternojnë shumë bukur sportet e aventurës si rafting, kayaking, river hiking me hiking në malin e shenjtë Tomorit. Në Berat gjen turist nga e gjithë bota, të cilët e preferojnë qytetin dhe mundësitë që ofron. Jemi për herë të parë në Berat. Është vend shumë i bukur. Kemi ecur përgjatë lumit. Shtëpit janë shumë të bukura. Kemi provuar dje ushqimin. Ishte fantastik. Jemi për herë të parë në Berat dhe jemi shumë të befasuara. Erdhëm për një ditë dhe po qëndrojmë për 2 ditë e gjysëm. Vizituam malin e Tomorit, Kalan dhe kemi ecur përgjatë qytetit. Njerëzit janë shumë të mirë, edhe pse nuk flasim shqip, ndihemi sikur jemi në shtëpi. Pamja ndërtesat ushqimi është fantastik. Të dhënat nga Drejtoria e Turizmit tregojnë se vetëm në 3 muajt e parë të vitit 2023 janë afro 3000 turistë të huaj që kanë vizituar Beratin. Ky numër mendohet të jetë më i lartë, pasi një pjesë e tyre nuk regjistrohen në zyrat e informacionit për të lënë shenjë.